Tetova vazhdon edhe sot të jetë me ajër të ndotur për shkak djegjes së deponisë në komunën e Bërvenicës. Ndonse dy ditë tetovarët po helmohen nga thithja e tymit, pronari i deponisë nuk lejon ekipet e mediave të xhirojnë. Ai madje ka fyer dhe kërcënuar gazetarët dhe kameramanët në përpjekje për t'i larguar nga vendi i ngjarjes. Heci tu që, libe më ngrej. Më ngrej dorën. Më ngrej dorën. Më ngrej dorën se unë di që 48 orë sfi. Heci merë qirin, heci shko. Heci shkoni tu që. Abe, heci tu që, dhe bëjnë në matë kequnë, thëmë heci. Me kërkesë të zjarfikësve të Tetovës, aty erdhi edhe drejtori i Qendrës për Menaxhim e Krizave, Stojan Çangelov, i cili thotë se do të marrin masat e nevojshme për shuarjen e zjarrit. Karakteristiki za site deponiide ka mnogo teško se gasnat. Nije vo državata, vo ovoj moment imam ušte nekoliko aktivni deponi koji što ne može da se izgasnat. Jedno od njih je Bukovo, koja što ponekogaš izgasnata, pa no povećeto od vremeto gori, koga je toplo. Вчера ме побара командирот на тетовските пожарникари Авни, ме извести дека депонијата гори и покри тоа што истуриле огромна количина на водата, продолжувала да чади. Од тие причини направивме консултации со лица кои што се специјалисти за гаснење на депонии во Дирекцијата за заштита и спасување, кои што кажа дека се додека ѓубрето не биде затрупано, таа ќе продолжи да чади, бидејќи повеќе чади отколку што гори, но факт е дека оваа миризба е штетна за граѓаните, е непријатна и генерално не е добро да граѓаните да ги вдишуваат овие гасови кои што здегуваат од депонијата. На терен, важдојн да чендројн екипот е зјарфикасве тете Тетовас, дуку мундуар че та легализојн ве та фигин зјарен. Командант е нјесидит територијал кундр зјарит Авни Амети, тоа се дери ме тани кан дргуар ми 20 маун ме уј, por që tentimi për të shuar ka qenë i kot duke marë parasysh temperaturat e larta dhe motin e thatë. Dihet që kjo deponi ka shkaktuar edhe aeriot pastër në Tetov dhe gjithë pologun, kështu që ne mundohemi me çdo kapacitet që kemi që të avem në kontrol këtë situatë. Deri në tani kemi arritur dikun të 20 kamion të cilët kanë hudh gjatë gjithë kohës ujë, kuptohet një kamion ka 10 ton uj, kështu që kuptohet edhe ajo sasi e madhe e uj që është hudh. Mirë po, si që dhe ceki drejtori, nga ekspertët duhet që ne pa qeter këtë gjithë këtë deponi ta mbulojmë me dhe edhe është shumë rëndë. Me uj nuk dalit. Kjo është hapsin shumë e madhe, dikund mbas informatave të pronarit ka 40.000 katror. Në teren ishte dhe ekipi i sektorit për punë të mbrendshme Tetov, të cilët ishin duke hulumtuar rasin se si ka ardhur deri te zjarri dhe nëse zjarrvënia ka qenë e qëllimshme ose jo. Kjo pikë grumbullimi menaxhohet nga një kompani private, emrin dhe pronarin e së cilës nuk mundëm të asigurojmë për shkak të agresivitetit të pronarit që ishte në teren. Kjo kompani ka dhe leje për menaxhim dhe trajtim të mbeturinave nga Ministria e Mjedisit Jetësor.